Pas denoncimit të kryer nga Vision Plus, rreth një javë më parë, në lidhje me ilaçet e skaduara hedhura në fshatin Heraj pranë zonës së Zallherit, shohim që situata është po e njëjtë, por në ndryshim, nga një javë më parë, sot, dikush ka tentuar t'i fusë në thas ilaçet e skaduara për t'i transportuar diku tjetër. Për këtë krim mjedisor, policia e Tiranës ka nisur hetimet. Burime zyrtare bëjnë të ditur se inspektorët kanë qenë në teren duke fiksuar provat e duke marrë dhe pjesë të ilaçeve për të identifikuar se kush qëndron pas hedhjes pranë lumit të tonelatave me medikamente të rrezikshme. Ndërkohë drejtuesit e komunës së Zallherit ka nisur shvendosjen e ilaçeve pas dyshimeve se mund të ketë tentativa për heqjen e tyre nga ata që i kanë hedhur. Barnet e skaduara janë grumbulluar në këta thas për t'u dërguar në një vend të posaçëm. Inspektorati shtetëror një ditë ka rekomanduar edhe firmën e cila do të bëjë zgjësimin e mbetjeve. Si ne do t'i ambalazhojmë këto thas? Pastrosim terrenin aty ku janë hudh, edhe të jesh një vend më të sigurt për të marrë në rrugë deri ku djesh firma. Është era pagjën e sot vjen një kryesëtor nga ministria, na thot kontaktohet me të lloj firme. Pashi kohë shkoi ke 2 milionë gjys deri në 3 milionë lekë tjetra. Që komuna të shpenzime do t'i heqë komuna. Por drejtuesit aktual nuk kanë një afat se kur do të mbaroj plotësisht heqja e tonelatave me ilaçe, pasi procedurat e asgjësimit kërkojnë kohë. Edhe vetë koha nuk premton që brenda 2 javësh ne me firmën mbarojmë gjitha procedurat për t'i ekzekutuar të mbetje. Gjithsesi ne do përpiqemi ja, do të shpejtojmë procedurat se si ta mbarojmë brenda 1 muaji. Që t'i shpëtëm ndjekis penale, që do ekspedientin e mjedisit. Drejtues të inspektoratit shtetëror të mjedisit thonë se komuna duhet të heqë të gjitha medikamentet e rrezikshme brenda muajit, në të kundërt kreu i saj mund të paditet penalisht. Hedhja e ilaçeve të skaduara pra liçenë të Bovillës dhe lumit të Turkuzës, sipas ekspertëve rrezikon kontaminimin e tokës dhe të ujit e përpasojë edhe shëndetin e njerëzve të paktive.